Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni, a do të shmangen aktet e dhunës në protestën e tretë organizuar nga opozita në Prishtinë. Çfarë materiali dërguan në prokurori deputetë e televizjes vetëvendosje? Speciale, çka thon kosovarët që kanë vendosur t'i braktisin shtëpitë e tyre për t'ia mësyer emigracionit? A duhet të rishikojnë licencat e dhëna nga Ministria e Infrastrukturës? Si janë mbuluar skandalet në këtë ministri? Kush është arrestuar për korrupsion në komunën e Prishtinës? Plus shtojca Planeti X. Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova Sot.